Të dashur miq, përshëndetje. Ne do të flasim sot për dy pasuri shumë të mëdha të kombit shqiptar. Do flasim pikërisht për fustanellën dhe xhubletën. Të dyja së bashku është dashur të bëjë një rrugëtim për në Belgjik. Më tepër për këtë aktivitet ne do të flasim me të ftuarit tan. Kam kënaqësi të kem në studio sot zonjën Rita Shkurtaj, kryetare e shoqatës Xhubleta shqiptare. Kënaqësi që jeni këtu. Zotin Arjan Bajraktari, drejtori i shkollës Faiko Nica në Belgjik dhe njëkohësisht drejtuesi i shoqatës Nën Tereza po në Belgjik. Kënaqësi që ju kam të dyve. Mirë se keni ardhur sot. Do të flasim pikërisht për këto dy pasuri shumë të mëdha. Unë thash, xhubleta dhe fustanella janë pasurit tona më të mëdha. Më vjen shumë mirë që ju përpiqeni fort për t'i ruajtur dhe për t'i kultivuar dhe për t'i çuar më tej. Por do më flisni për këtë aktivitet në Belgjik së bashku, fustanella dhe xhubleta. Atëherë, faleminderit për ftesën. Kënaqësia është jona. Aq më tepër pas një aktiviteti shumë madhor që u zhvillua në Belgjik. Ku për herë të parë, fustanella dhe xhubleta arritën të hypin në skenën e teatrit kombëtar dhe performuan së bashku dhe pikërisht ditën e flamurit, që është edhe simboli ynë kombëtar, që e dashtë pa dashtë krijon ato identitetet shpirtënore kombëtare. Dhe për te i fakti që duhet të jemi shumë me njohës shoqatës adhetare Nën Tereza në Belgjik, e cila brënda vetës ka të përshirë komunitetin shqiptar pa dalim krahine, sepse aty kam vore që ka nga të gjitha troje shqiptare të përshim dhe punonin si një trupi vetëm, gjë që me ka ban shumë për shtypje. Besoj që për këtë aktivitet më mirë do të flasë Arjani, sepse besoj... Po, pa tjetër, do të pyes me detaj Arjani, por më thoni pak si u lindi ideja. Besoj që është një aktivitet që e kam thënë edhe herë të tjera të institucionet shqiptare, nëse duan të marrin vetë institucionet për sipër të organizojnë një aktivitet të tillë që hynë për masat e diçka e juridike, për faktin se aty kishte edhe simpozium shkencor që erdhen fakte me ngjarje reale të cilat i kishin përjetua, sepse u gërshetua mjaft bukur edhe me luftën e Kosovës, dhe kryesisht me legendarin Adem Jashari, cili kishte edhe përvjetorin e lindjes, por ajo që i dha edhe atë dimensionin madhor ishte edhe prezenca e dy ikonave të trashëgimisë kulturore shqiptare. Faktit që ne ishim atje për këtë gjë duhet të falenderojmë në veçanti për te gjithçka që aty janë një kompleks individësh, aktore, faktor që ndikojnë, por në veçanti Arjan Bajraktarin, i cili na bën ftesë të drejtë për drejtë. Dhe ishte noshta e rastësishme fakti që ne po ishim në një mbledhje miqësore dhe rastisi të ishte Arjani, gjatë që po aty u, si më thanë, u morë përsipër. E hodhë si ide dhe aty e vendoset me njerë. Sigurisht ishte si ide e bukur, por që dzuni vend mjaft mirë në tek drejtuesit e shoqatës të cilët bënin edhe organizimin. Qartë. Zoti Bajraktari, menduat që të festonit festat e nëntorit? Dhe njëkohësisht ta bëni këtë si e menduat. Pak ju përshëndes, ju falenderoj shumë për mundësinë që më dhatë të flasë për spektatorin tuaj. Do fakt shoqata Nën Tereza, me qenë në namyrën e Belgjik, ka disa vite që organizon konferenca ose simpozium historike edhe shkencore, dhe ky vit ishte kushtuar në fakt heroit kombëtar Adem Jasharit në Belgjik. Gjithmonë duke marrë parasysh që neve jemi në diaspor, këto dit i ndajmë zakonisht në dy etapa për publikun e shumët. Është pjesa historike e vendit që ne përkujtojmë ose duham të vëmë në pa. Dhe e dyta, me njërë masë kësaj, vendosën gjithmonë në pjesët më të bukra artistike ose këngë, do në programë artistike të gjithë të redhave të Shqipërisë. Këtë vit, në fakt vitin e kaluar, ishte vit pandemik dhe ne nuk arritëm të kryejmë diçka. Në këtë vit, me gjithë ishte një klimë pasigurie shumë e madhe nga pandemia. Kishim rezervuar një teatrin mbretëror të namyrë, që për nga bukuria, jashtësia dhe mashtia që prezanton është nëmër të bukat e Europës. Dhe sigurisht, menduam që krahas konferences kushtuar familjes Jasharin për gjithësi, ti kushtojmë vëmendje të dy pasaportat tona kombëtare, do të them në nivelin etnografik, xhubletës dhe fustanellës. Dhe për më tepër, që teatrin mbretëror e mbushet me shqiptar. Absolutisht po, do të thënë manifestimi më i madh që është bërë ndonjëherë në Belgjik të paktën, në dinën time, por besoj që ka qenë më të madh
Në Europë sigurisht. Ishte, lan kemi qenë diku te 920 spektator. Kanë qenë edhe disa një shumë studios, shumë njerëz të folklorit, shumë studios të kulturës. Në pozicione të larta në Ministrinë e Belgjikës, si dhe të lokalet që kanë qenë prezent. Më thoni pak si e pritën shqiptarët atje kur morën vesh se do të bëjë ky organizim? Në fakt ka pak kohë dhe ato e din tashmë. Ne kemi kryer një eksperiencë, jemi e vetme shoqat të pak në sot për sot në Belgjik, që I kushtojmë vëmendje shumë eventeve historike dhe patriotike të vendit. Por jo vetëm, edhe kulturore. Dhe jo vetëm, gjithmonë. Gjithmonë të pjesën e dytë kulturore e ruajmë pak për surprizë, në të thënë drejtën, edhe deri në momentin që kanë dalë si Xhubleta, si edhe Bilbili, nuk kanë qenë të prezentuar në skenë. Pra nuk e dinë. Sigurisht në afishash, por nuk janë parë direkt. Edhe vërtet ka qenë një fatuvat e pike të Lahuta, Xhubleta, të grupit Xhubleta Smalësia Madhe dhe Fustanella dhe Isoja Labe e Bilbilit, kanë dhenë emocionet e jashtë të zakonshme tek publiku. Emocionet ka qenë të gjitha të forta, pritshmëria ka qenë shumë e madhe nga publiku, dhe të gjithë besoj që kanë marrë përgëzimet e ngrohta të publikut dhe të masës që ka qenë atë në prezent. Ishte një ndërmarje juaja personale kjo që vendosët të bënit këtë? Kërkuat ndihmë nga dikush tjetër apo është e gjitha totalisht e juaja? Duhet përfitoj nga rasti sepse unë bëj pjesë në shoqatën Nën Tereza në Namur, cila drejtohet nga shpresident zoti Adnan Recepi, një patriot që mundohet me mishë e shpirt për të vënë në pah vlerat tona kombëtare. Edhe sigurisht kam stafin e shkollës Fajk Konica, mësuese shkolla Shqipe në Namur, të cilën unë jam drejtori dhe drejtori prej disa vitesh. Të gjithë së bashku kemi bashkëpunuar dhe... Është kontributit gjithve. Kontributit gjithve, sigurisht. Ndërsa ideja për të bërë të dyja së bashku, të du të falenderoj zotin Ramazan Çeka, sepse nga I në një takim kortezir për që kështë në bajzë, dhe duke gjithmonë, duke shkëmbyrë pak ide dhe mendimet me njerëz të kulturës së artit, dhe ai do të më dha një ide si kur të arrije të bëj së bashku Xhubleta dhe Fustanella në një skenë europiane, do ishte diçka e jashtëzakonshme. Sigurisht kjo ide merr në mendje dhe nuk më ngasmoi, nuk më lar hat derisa e realizum dhe besoj që do rish shumë bukur. Më vjen shumë mirë. Rit, më thuaj pak më një herë sapo u hodh ideja, rat dakord, organizimet filluan, sepse duhet shkojë në mënyrë urgjente apo jo? Patjetër. Atëherë fakti që ne përveç se jemi malësor, po ke parasysh në këto 30 vitet e fundit, a shumë jemi shpërndar, sa vota është e vogël për ne malësort. Po do garit pastaj për shqiptarët. Dhe ishte krejt e rastësishme, kur unë kam prezentu shoqatën Xhubleta Alpeve Shqiptare në Bajs, këta kanë kenë, Ariani ka kenë bashkë me nusën e ti Bukurie Bajraktarit të cilën e përshëndes, për zemërsisht. Kanë qenë rastësisht I kalu për qëndër, dhe janë nalë për me pose që përnol, dhe aty ka fidhu e ja afrimiteti kulturore, se të thush e afrimiteti për me ditë pak më tepër rreth aktiviteteve. Aty kena fidhu njojen, dhe nga I moment këmë ka bëftesën, pa dit nëse bëhet apo jo, nëse realizohet, sepse për kushte pandemike, tashmë jena koshien të gjithë që nga momentin moment mund të përmbyset gjithë shka. Pa tjetër, jo vetëm ajo, po duhet edhe organizim, kërkon shumë punë. Dhe për të kësa jo, ne kam pas, se thush, jem kënë e para përgaditën, po jo se do të kishim një surpriz të tjilë që do të ishte edhe Fustanella bashkë me Xhubletën, e cila... Për hirë të vërtetës, u gërshitua që bukur, por doli edhe si një sfit, nëse mund të quaj, me institucionet, të gjënë që këta e realizun gati në mënyrë spontane, për goditit bashkë në shenjë, sepse ISO polifonia, ne tashmë e dim që është mbrojtur nga UNESCO, dhe sa I takon dosjes së Xhubletës, edhe ajo ekziston sot është në sërtarët e UNESCO-s, Por ne guxuam dhe çuam atë edhe fizikisht. Dhe shoqërosja më mirë kush mund të ishte ISO polifonia që ishte tashmë e dinte rrugën. Kishte marr statusin tashmë, e dinte rrugën e kishte marr statusin e saj. Dhe u gërshëtu jashtëzakonisht bukur dhe të them të drejtën qysh në momentin që u vënos që do të realizohej, më kishte mbetë në mend ai hymni flamurit, të cilën e ka shkrua Gjergj Fishta. Besoj që është ndoshta gjetja më e bukur dhe gjithmonë shqiptarët do duhet të prezentohen me këtë hymn, sepse edhe kultura na prezanton të tillë.
Po, patjetër. Ne kemi Xhubletën, ne Gegt, ata janë Toskë dhe kanë Fustanellë. Për te i faktit që kemi kanë, kemi valle, do më thanë atë kulturën shpirtnore, cila prapë se prapë kryon ato, se tu ishë ato elementet që në bajnë të dadhushëm për njën e tjetërit. Por mi të gjitha jemi shqiptarë dhe unë e kam një vedin si në familje, në prezencën e të gjithë shqiptarëve që ishin aty dhe vepronin si një trupi vetëm. Qartë. Aqësa do të bie një detaj që më kam etër në mëndjen, një nga ta qunat që na mërnin dhe na qunin të vëndi ku duhet të akomodoshim. Që u shëgjeronin, pra? Po, dhe ndër të tjera, kryetari shëqatës Adnan, Recepi, po e pyste, a keshku me i marra la? Po e thotë, duhet ta di, duhet me kenë një sakt që duhet me ban këtë vepërme, duhet pa tjetër me kenë në kohë, në orare, që më rallë. E thot, ti vetë me dhanë urdhën, jo, thot, në shësënjore, jo, në këtë rast, ne duham urdhëna. Dhe me tha që ishte diska si një familje, dhe vetë me ziprisnin. Si një familje. E qartë. Më të rego pak detajt e përgatitjes, tuaj, sepse nuk shkuat pak, shkuat një grupë. Atëherë, detajet e përgatitjes të them të drejtën për pjesën... Nga qëfar përboj grupi? Për pjesën e malësorve, unë kisha përzgjedh një familje. Sepse kush më bukur se atë trashëgimi kulturore që është trashëgimia shpirtnore, mund të përmbushte një familje tënë. Ishte djali, vajza, baba, kishim krejt pak element, por kishim edhe një minutazh të caktum që do të mbulonim. Dhe vendosa këtë nuk mund të shmang, ishte një vendim jemi, për të mbulu me ato tipare tipike shpirtnore që folklori identifikon me të vërtet malësort. Ishte kënga Maja Krajt, që ishte domosdoshme, sepse ne nuk kemi as një sofer, as një gzim, që e njësim pak... Ishte përfajsuasja pra ajo. Po, kush ma bukur me kënë se ishte dhe në prezencë ishte dhe ajo vujtja, ajo legjenda e asharve, duhi një këngë djepit. Dhe ne përfatin e mirë, patëm mundësi, na gjeti Ariani në Belgjikë dhe s'patëm nevoj të abajmë. Dhe kënga e djepit, përtej se ishte përgjithsuse, aty kishte disa frazat që u identifikonin edhe trimërinë edhe mjasharit, dhe qëlloj shumë bukur, u mirë prit, jashtë zakonisht bukur. Ishte valdhja shpatave që identifikon atë qëndresën, ose se thush atë forcen, potencën e malësorve, deri edhe në të fitumit e një femre, që duhet pa tjetër, sepse Bejlegu ka kënë gjithmonë, dhe me tha në fushtë mejdanit, por me... Dhe pikërisht me këtë djepë, vajza delë dhe ndanë, si të thuesh atë konfliktin mes meshkujve, e ndanë me anë të djepit. Ishte djepi, pra e cili i relaksoj gjakrat. Shumë e vërtit. Ishte kënga me lahut, që tashmo kënga me lahut dje që është ajo, si të thuesh, ikona e kulturës të gegve, dhe për të i faktit që ne pretendojmë se dikush tjetër e ka formuluar të dosje, unë e quaj dhe e them vazhdimisht, çdo kush që i bie dhe dit i bie din me i ra dhe me i kënua lahutës, menoj se rranjët i ka shqiptare, edhe kush ma mirë se sa lahuta mund të ishte ajo që identifikon të manë e kulturën tonë, kënga i kushtohej Adem Jasharit dhe u prit dhe u mirë prit jashtë zakonisht bukur, ishte në fund edhe Vadhja Logut. Vadhja Logut personifikon atë vazhdimësinë e jetës që po të duash ta shpjegosh, duhet pa tjetër një analizë dhe plotë që të më rrijarë zakoni shumë ko, sepse gjitha kjo ishte, si të thuash, një trashëgimi familjare të cilën e dasht të pa dasht në sofra, në gëzimet që kanë pas familjet e malësorve dikur, por edhe sot vazhdojnë që këto elemente pa tjetër të ciken. Ishte një shpallosje ritualeve të jetës malësorve. Kjo ishte. Pra, quat jetën e malësorve atje. Pa. Nuk duhet i djepi të amirnit me vete pa tjetër, po ju më thatë që ja usiguroj Arianin në Belgjik. Po, sepse... Ka mundësit në tregoni se si ndodhe i djep në Belgjik? Edhe për mua ishte surprizë në fakt, por në moment që Rita më thotë është bagazh i madh, du t'a kuptojmë te, du t'a shpontojmë te, i t'a shprejtë. Dhe bërë një kërkes mes dy miqve, për qudit e gjithve, kam bledhë për 3 ditë 10 sopë. Edhe unë zhjolla njërin. Ishte djepa në Belgjik? Djepa fëmijësh? Djepa fëmijësh të gjithë me ato simbolet tona kombëtare. Në fakt, shumë familje konservatorat tonat të vrejur Shqipëris, nga Kosova dhe nga vrejur Shqipëris,
I kishin marr djepat. I marrin djepat edhe aty mësova, djepin që përdornim ne, për ditë për kundë një fëmijë. Wow. Do të thani se ishte gjallë, kishte gjallën brenda, ishte djep I gjallë. Qëllimi I kësaj. Kjo tregon që tradita dhe kultura nuk shuan kurrë. Absolutisht jo. Kudo që të jenë shqiptarët e marrin me vetë, ë? Unë këtë thash që globi janë shumë I vogël për marrësorët, të gjithë marrin kulturën. Dhe jo vetëm për marrësorët, po me sa duket për gjithë shqiptarët. Sigurisht. Ne të gjithë mbajnë veglat e tyre muzikore që personifikojnë krahinën, si Çiftelia, Lahuta, ose pjesa e jugut Fustanellat. Unë edhe përpara kam bërë aktivitete tjera me grupe që kanë ardhur nga Belgjika, me këngë klabe me Ison, po këtë radhë me zotin Semen Gjokoli, ishte diçka ndryshe, ishte një prezantim tepër dinjitos, tepër I bukur. Edhe ata erdhën një grup I madh? Po, 9 veta gjithsejt. Ishte një shpresë e mrekullueshme e folklorit slave. Do më jemi kënaqur vërtet dhe emocionet që kanë dhënë kanë qenë shumë të forta. Ishte një kombinim vërtet perfekt mes së dyjave. Shikohet pak me skepticizëm, por këtë herë mesa duket janë ndërthurur bukur. Të them të drejtën, ne nëse Arianes ja kena të regu, ne në doganën e hotit, sepse kena ra ne nga Malizi, dhe në doganën e hotit ke parasysh për kena pa testin e Covidit, dhe koha që duhej me prit, ke parasysh se cili donte nga 7 minuta. Duhet marrësh përgjigje në total për të. Ne kishim kohën e mjaftueshme të pijmë një kafe. Shkojmë të pijmë kafe dhe atë fillojnë të këndojnë. Filloi iso polifonia në han të hopit. Dhe a beson që edhe sot më thon, ata lart kur kalojnë këtej prap? Ku me zi po I presin. Shumë e diçka se I lan, dasht e pa dasht, I lan gjurëm të veta, sepse janë kulturat që ndeshën rralë, dhe për hirë të vërtetës, dum apo s'dum, përveç festivalet e Gjirokastrës, të tjerat më duket si kur janë zonale, ose si thush, krahinore, dhe sa do që shkojnë, nuk krijojnë atë atmosferën që thush identitetin e kulturës së krahinave nga vinë. Dhe gjithë ndeshën rralë, po me sa duket Me një herë kanë impaktin, me një herë shumë. Pa tjetër. Lën gjurëm. Menoj se të kjo pjesë ka të bëjnë shumë, se të mos me në trevat shqiptare ka të bëjnë shumë faktis që shumë personat që janë mosh madhore, ata kanë pasur rastin të shkojnë ushtarë, edhe dasht e pa dasht ka ka një tendencë që të vërjut me qënë jug dhe të jugut me I përnë vëri, që janë kulturat të njohura dhe në mos në një formë, në një formë tjetër, të gjithë jena informu në përmjet kësaj, pa dukarit atërë në festin, atë festivalin e Gjirokastrës, që ka kanë, se tush, një pasqyrim real I gjithë shkajt që nëllë përnda teritorisë Shqipërisë, por jo vetëm, sepse, për shembull, pjesa jugore, po them, kultura Gjirokastrës, unë kam pas gjithmonë nostalgji për veshjet e grave, dhe sot më duket se kur janë si ata ojë në gjitë, Nëse mund t'i quaj kështu, ajo veshje aq shumë kisha nostalgji për atë, sepse më duket diçka surreale për natë kohë, kurse sot mendoj se kultura shqiptare është mjaft e pasur. Familja që secila ka vlerën e vet për te asaj që ndoshta ka edhe huazime, por secila ka atë peshën e vet shpirtënore që zëvend shumë bukur edhe duhet I lënë vend I posaçëm secilës për ta vlerësuar. Familja malësore që ju morët për të prezantuar atje, ishte pa tjetër me veshjet e malësorve, I kishin personale, apo këto u siguruan nga shoqata juaj? Atëherë, pjesa djemë të kishin. I kishin personale, familjeve tyre? Po, çakqyrët I kishin, dhe kurse xhubletat I ka marrën me vetin, sepse I kisha të mijat, për hirë të vërtetës, tashmë është ajo tendenca për me I punu, pavarësisht se nëse I ka të gjitha elementat originale, ka një tendencë që se cili ta ketë një të vetën personale ose në gjaku në vetë, që ta përdorin sa herë që ti lypet nevoja, por në këtë rast më kenë se unë ata I kisha, se thush, I kisha të përzemër të poet që u I këshu, sepse shof diçka krejt e veçantë në atë familje, se të dinë për shembull fëmijët të punojnë veglat muzikore, të trashëgumen nga baba I cili punon për ditë, Vajzat të din të bëjnë atë pjesën koreografike, që gjdo loj valet e ka ato lëvizjet e veta, dhe këto lëvizje ti mësoj dhe ti interpretoj vet, plus tjetër një nga ato vajzat e po kësaj familje din të knoj me lahut, janë disa gjana... E kanë transmituar genetikisht me të duvet. Genetikisht, dhe ishte një, në më thanë, besoj që është personifikim I të gjithë
asaj kulturës së familjes malësore. Dhe ju e kishit me shumë kënaqësi që t'u jepni xhubletat tuaja. Sigurisht kjo është, kjo s'diskutohet. Faktikisht unë jau kam ofruar të gjithë, kush ka pas nevojë dhe ka dëshirë t'i veshë. Madje edhe unë kam pasur kënaqësinë ta vesh xhubletën tuaj, e kam veshur këtu në emision dhe jam ndier vërtet shumë mirë. Okej, ne bëjmë një shkëputje publicitare, rikthehemi sërish për pjesën e dytë, publicitet. Po flasim për këtë rrugëtim kaq të bukur të fustanelës dhe xhubletës, ne jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit për sot. Por përveç aktiviteteve kulturore dhe artistike që ju sapo i përmendët dhe ishin vërtet shumë bukura, ku shpreheshin dhe shpaloseshin më së shumti vlerat shqiptare, kemi pasur edhe aktivitet simpozium shkencor, i cili vërtet ka qenë shumë i rëndësishëm. Po, në fakt u bë kur Franca përmbi figurën historike tashmë Ademjashari, simboli qendresës frymëzues Ilirisë, kështu ishte titulli i konferencës. Për të përgatitur dhe shumë kohë, shumë mund, kisha marrë profesor doktor Nusret Plana nga Prishtina, i cili është profesor në Universitetin e Prishtinës së Shkupit, i cili ka dokumentuar më së miri genocidin serb përmbi shqiptarët e Kosovës dy shekuj të fundit, i cili u paraqet në një referat shumë të mirë të dokumentuar me fakte, me foto, dhe i cili impresionoi komplet publikun, duke të reguar atë çka ndodhi, shkaqet, pasojat, dhe si erdhi si u frymëzua liria në Kosovë. Mbi gjitha nxorri rolin e familjes Jashari, me ata këtë sublim heroik që i bën, me shirim e Kosovës, bile preku një detaj shumë të... që pa kush e më ndonë, tha, çdo ushtri, kur komandanti i vdes, normalizohet, kjo ushtria u QK-ja, komandanti i vdes, ushtua. Por ata vazhduan. Ato vazhduan, do hanë frymëzimi ka qenë i atë gjithë herik, jeshtë zakonshëm. Pat me fatin të kemi edhe një përfaqësues të familjes, Jashari, zotin Murat Jashari, profesor doktor, i cili përshëndeti gjithë pranishmit dhe konferencierët në vend. Krahas tij kishim prezent gazetarin mirë njohur të Belgjikës aso kohët Michel de Magd, sot është politikan, është deputet në parlamentin belg, i cili ka mbuluar në direkt të luftën e Kosovës. Me shumë foto, me shumë imazhe të kohës, të cilat një pjesë e madhe u jepnin për herë të parë. Ishin ekskluzive pra? Kishin nga ato në sallë që panë veten 25-20 vjetë të para. E njohën, e daluan veten e tyre. Besoj ka ishen shumë emocionuse. Ka të rase, shumë emocionuse. Po gazetari belg, pati në i moment, ndoshta ku ai e rikujtori e solli kujtesën e ti, pikërisht ato momente që i kishte parë dhe i kishte përjetuar vetë me sytë e ti? Sigurisht, kishte njohë shumë gjëra, duke filluar nga Tirana, Durrësi, Kuksi, Shkodra, pasaj Prishtina, Gjakova, Merrall, Shkupi gjithashtu, dhe duhet themi gjatë që nga ngjitë një shprehje e ti në kokë, tha, po prisnim me ankthin në fundin luftës, dhe doja të fitojnë shqiptarët, isha kthyer në një shqiptar më shumë se shqiptarët, një adetar më shumë se shqiptarët. A e të regonë atë një që ka pasur përjetimin e sakt, dhe sepse jep të emocionet në direkt të luftës. Kishe parë gjitha dramë refugjatësh, dramë njërzore që u zhvillu në përkampet në Shqipëri ose dhe Macedoni. Kishe parë gjitha ato vujtje, jep të fotot të latashme që nuk njëmë suar të shojmë që nga përullë e luftës zytë botërore. Të asaj kohë, do më thënë, emocionet ishën vërtet të është zakonshme. Plusaj, sepse vini nga një tashmë, një burë politik, një deputet i parlamentit belg. Dhe i fuqishëm, pra. Dhe shumë i fuqishëm, sigurisht. E gjatë tek politika. Po. Krasi kishim nga Amerika, një përfaqësues të diasporës amerikane, zotin Luke Juçaj, profesor, i cili të regoj përmbi lobimin fuqishëm që është bërë në shtetet e bashkuat Amerikës, pra ndërbëndit shtetit, për të pjekur kushtet që për të bindë opionin nërkomtar, sepse në Kosovë ka një shtypje. Ka, duhane, mori shemet nga vitet 80, me dokumenta, me foto, me gjitha, deri në mështetin që i dhanë luftës me armë dhe me njerës. Një referim që u prit jashtë zakonisht shumë mirë, shumë bukur, nga gjithë panishmit, dha emocionet vërteta, sepse ndryshoj një pjesë që njerëzit dashi pa dashi harrojnë pak, por që të bëhet diçka, do të plotësojnë gjithë anët e medaljes. Zoti Maksim Prevo është burgmest në Namur, ose kryetari i bashkisë, mund ta quajmë këtu, është kryeqyteti i Valonisë, ku jemi ne. Erdhi për shëndeti, duhet të theksoj faktin këtu, sepse me këtë komunë,
dhe Bashkinë e Malcinë e Madhe me Kryeteatrin Marinaj. Prej disa vitesh ka filluar një bashkëpunim i ngushtë dhe ne kishim fatin që në konferencë kishim të dy kryetarët bashkë, të dy vetëm fjalën, folën për shëndetën dhe vunë duke edhe të bashkëpunim të madh atë forcë dhe miqësisë mes dy shteteve që po lind, mes dy komunave që po lind. Ka 4 vjet që kjo miqësi është transformuar edhe në formë mbështetje dhe ndihmash dhe bashkëpunim. Konkrete pra, janë konkrete të dyja. Kemi pasur fatin e madh që Bashkia Malcinë e Madhe ta ndihmoi me dy automjete zjarrfikse, me ambulanca, me mjete spitalore, me një mjet të ndërhyrë shpejt në rastet e zhbllokimit të aksidenteve, që ishte bën jo vetëm Malcinë e Madhe, por edhe më gjerë, të gjitha. Ka plane dhe projekte që besoj do jenë shumë dobiprurëse për gjithë Shqipërinë, sidomos në fushën e turizmit, në prezantimin e të dyja palëve, do të mendoj që shpejt të hapet edhe një zyrë turizmit për Shqipërinë në Namur, në mënyrë që publiku belg, turisti belg të kthejë vëmendjen nga Shqipëria. Nga Shqipëria. Duhet të panojmë gjë me gjithë punën sensibilizuese që bëjmë shoqatat çdo bashkëdhëtar atje, sepse në farmacet janë të gjithë ambasadorët e vendit mëm. Shqipëria ende nuk njihet aq sa duhet. Është ajo periudha e kaluar e errët e jona. Pak dihet për Shqipërinë dhe sot akoma nuk kanë ato promocione të fuqishme. Qartë. Dhan kur nga një herë kur i tregojmë që është mes Italisë, Kroacisë dhe Greqisë, i duket e pabesueshme. I duket e pabesueshme. I duket këtë e pabesueshme. Sa për anekdot, ne e përdorim me të qeshur fakt është për të qartë. Është një mision të Franca ki vë gagner 2 milion, kush do të bëhet milioner, kush do të fitojë miliona, dhe ishte një pyetje për 500 mijë euro. Ku i bie Shqipëria? Në Amerikë, në Afrikë, në Europë apo në Azi? Dhan prej ashtoi Europën direkt e para, dhe mori atë xhokerin e famshëm. Edhe po heziton dhe është në Azi apo në Afrikë, edhe për shënë Amerikën. Mërshme. Nga ana, imaginoj edhe, duhan, kishe një kulturë, nuk kishe njëri pa kulturë, sepse kishe vajtë të 5 pitët e fundit, kishe kaluar 12, pra kishe një kulturë generale, dhe ku shë këtë, më ndëmë në vetë ku jemi ne, sepse tani kur flasë me të me shumë kolegë në mësus që kemi, me thotë që ne nuk kemi pas asë kur farë informacionit në Shqipërinë. Për të nocionin geografik që ekziston një Shqipëri në një vend të Europës dhe kaq. Kjo nuk është sot, fatmirësisht, ka ndryshuar shumë, ka ecur, ka progresuar, por jo dhe në atë masë, sa mendojmë ne, sepse populli belg është një popull që lëviz shumë, shumë turisti, janë shumë turistik, do në bëjnë në thime vajazhe turistike, do në po të kthejmë vëmendjen e plot këndej, me pak vullnet të mirë nga dy qeverit, ose nga qeveri shqiptarë për promocione të dukshme, mendoj që sukseset do ketë sukses në këtë fushë. Më vjen mirë që kjo aktiviteti ka forcuar urat e bashkëpunimit midis shqiptarve dhe belgëve. Më vjen mirë që keni pasur autoritete aty, të cilat patjetër ndikojnë, kanë ndikimin e tyre. Po ndërkohë, a zhvilloni aktivitete të tjera përpos këtij? Ky nuk ka qenë i vetmi. Jo, sigurisht, duhet të marrë në planin humanitar në kohën e pandemisë. Shoqata jonë ka mbajtur për rreth 9 muaj 45 familje nevojë shqiptare kryesisht, që ishin pa letra, pa të regularizuar, do hanë dhe pa gjendje pune, nga që punojnë pak me rregulla, në këtë periudhë që mbyll gjithçka që u gjendën zbuluar. Në kushte shumë vështira pra. Shumë vështira, u desh një organizim i përsosur, shumë i mirë sepse në këtë periudhë ishte shumë e vështirë edhe t'i gjeje. Po pra, dhe këtë doja t'u pyesa, si evidentoni shqiptarët atje që janë edhe pa dokumenta, që janë këto kushte? Në fakt me pak publicitet, duke ruajtur gjithmonë dinjitetin dhe fshatësinë e këtyre njerëzve, me pak publicitet ne krijuam mundësi. Me njohjet me njëri tjetrin si arrihet? Jo, në faqen tonë sociale të shoqatës e dham si njoftim ato që ka nevojë, por duke ruajtur gjithmonë autoritetin dhe fshatësinë në mënyrë absolute. Anonimitetin po bravo. Atyre duhet të jenë anonim sepse nuk janë kushtet mira këto. Dhe mbajtëm 45 familje gati për 9 muaj. Në këtë, kjo ka qenë ajo ana humanitare. Tjetra, kemi një shkollë shqipe që ne krenohemi me të, sepse ka 5 nivele, ka 3 për të fëmijë, për nxënësit, dhe 2 është pionierë në Belgjik, besoj edhe në Europë. Kemi edhe 2 për të rriturit, për adult. Prej sa vitesh funksionon kjo shkolla? Shkolla ka funksionuar me periudha, ka 20 vjet. Ka 20 vjet? Dërsa
është ndaluar. Kur e mora unë të paktën, shkolla funksiononte, ishte mirë, duhet falenderoj të gjithë pararsit e mi. Por nga I moment e mrapa, ne vëmë një kurrikulum të përbashkët me Shqipërinë, me programet mesimore, siç janë Shqipëri dhe Kosovë të përbashkëta, me komplet me librat, me patike mesimore që është në Shqipëri, të gjitha bazuar me regjistra dhe me AMS, e regjistruar në Shqipëri, pranë Ministrisë për Përkatëse dhe në Belgjikë, dhe ka 4 vjet që është me tamam në baza si një pësues normale kudo, dhe krenoj me këtë, Para 2 vitesh na lini ideja, nga që ishim sa kërkesa për të rritur, vendosëm ta bëjmë. Shkollën për të rritur. Vendosëm ta bëjmë. Me bukur është se ne kemi gati gjysmën e studentëve kemi të huaj. Belgjë të origjinës, jo shqiptar. I përqenë të mësojnë Shqipen? Jo shqiptar. Vinë të mësojnë Shqipen dhe ka qenë një surprizë e bukur bile para 2 vjetësh tani tashmë po. Po bënim konferencën për mi kushtuar shenjtorës në Tereza. Mes gjithëve erdhi në zoti Pandelimajko, si ministri diasporës oso koha, më bërë një vizit, me kërkon të vizitoj shkollën, sa e këshim hapur, në përullën e tëtorit, fundit tëtorit, ishe dy muje, dy javë, se e kemë fillon gjithë zgushë shkollën, edhe më thotë mundësi të mërën veshme tonë, nuk di frëngjisht, thotë anglisht atë din, ato din të gjithë anglisht, sepse janë studenta ose janë këto, për të nuk do kesh nevojshme. Do flasin Shqip. Edhe komunikoj me atë Shqipen, atë nivellit dhe në atë kohë, por një komunikim shumë I bukur, pa theks dhe çantë, pa zhjerë dhe vërtet, umanit, edhe I falenderoj ato në rralë pra, sepse punojnë shumë, kërkojnë shumë, por edhe stafin. E kam fjallin që gjuar Shqipe, krasë Shqiptarve, një edhe këshëri, një edhe të tuaj, të mësojnë dhe duan të mësojnë. Ka nga to që është zoti kuptosh nuk janë shqiptarë. Aq mirë flasin. Ndërkohë po do doja vetëm për pak të shkëputesh jashtë temës që ne kemi sot, me që jemi tek arsimet e shkollës sepse është gjithmonë e rëndësishme me nismën e re të qeverisë shqiptare, një gjuhë, një abetare. Deri tani për mua është një dogmë, sepse nuk kemi gjë konkrete. Patjetër, është në punë sipër. Por në punë sipër, në fakt shumë nisma të mira janë bërë nga qeveria, duhet pranoj, duhet të theksoj rolin e ambasadës shqiptare në Bruksel. Ka 3 vjet që na furnizon rregullisht. Mm-hmm. Kam kontakte të rregullta me Ministrinë e Arsimit dhe të Kulturës në Shqipëri. Por gjithmonë ndalon në një cak. Nuk ka vjushmëri, nuk kam ndjekje. Dhe shumë nga faktorët ndjesëpor tregon skeptik. Dhe e kësaj, sepse ecën projekti një muaj, dy muaj, pas ndalon. Okej, përveç skepticizmi, do ju pëlqente të kishim një abetare unike? Absolutisht po. Pra, është një nismë mirë? Duhet, ndërsa... Është domosdoshme? Është domosdoshme, absolutisht. Ajo, e vetë në gjë që nuk unë diskutohet. Okej, rikthemi tek aktiviteti jonë. Ndërsa, dori akoma të mësimi, do kërkoja me insistim, dhe përfitoj nga studia juaj të kërkoja që qeveria shqiptare du të negocioj me qeverin belge, që ne të fusim gjuhën Shqipe në shkollën belge. Gjithmonë aty ku ka shqiptar, fëmijë shqiptar. Pala belge është gati, qeveria belge është gati. Deputet, ne kemi negociuar, kemi lobuar në maksimum. I kemi bërë negociatë aty? Ne nga pala belge kemi të siguruar 100%. Ata ju kanë thënë po? 100%, sepse miqtë tanë, fatmirësisht janë ministra, deri në rangë edhe më të lartë. Dhe janë dakord. Dhe janë dakord, do të presim që qeveria shqiptare të fillojë. Ne kemi prezantuar disa herë. Është një lajm shumë I mirë në fakt. Është shumë I mirë, nuk kam unë iniciatori I kësaj. Patjetër. Disa shkolla. Do t'jemi të rregullt. Por akoma mungon kjo nismë nga qeveria shqiptare. Kjo gjë ekziston me komunitet turke, me komunitet marokene në Belgjik. Pse mos bëhet për ne? Ata janë të hapur. Ato I kanë të hapur, domethënë është një gjuhë e huaj, që jepet gjuha e dytë e huaj, që është është me përzjedhje nga fëmijët. Po, mund ta marrësh këtë duash, mund ta zgjedhësh dhe në këtë rast po ta kesh gjuhën shqipe. Dhe kjo është shumë mirë. Jep. Kjo do lësonte shumë punën që I bëjmë sot për sot, se do koncentrohesh më shumë te mos asimilimi dhe jo te gjuha, por njëkohësisht të gjithë fëmijët do përfitojnë shumë më tepër, gjithë nxënësit. Sepse sot aty ku jemi ne vjen një zonë e caktuar, por nuk mund marrim zonat që janë shumë të larta. Domthonë kjo do ishte një zgjidhje definitive kundër asimilimit gjuhësor. Ndërkohë në shkollën ku ju jeni ka kërkesa shumë ndaja për të mësuar gjuhën shqipe, ka shumë fëmijë që duan të vinë edhe të rritur për të mësuar shqip. Ka, të rritur edhe fëmijë edhe nxënës. Po, ne kemi tre nivele të mjaft, jemi në kapacitetet tona maksimale. Sepse të organizosh të do një punë, duhet mendojmë që gjithë janë benevol, janë falas. Mësues, stafi, drejtoria, e bëjnë të gjithë në mënyrë vullnetare. Të gjitha mënyrë vullnetare, vetëm se paguajmë qeratë dhe të shkollave dhe këto gjërat, ambientet, të tjetën të gjitha falas, edhe nxënësit nuk paguajnë për të arsimuar.
Ofron çdo gjë falas. Gjithçka ofron falas. Mjafton të ruhet gjuha dhe tradita shqiptare. Absolutisht, është detyra jon sepse tani po vjen brezi i dytë dhe i tretë, avash avash. I fëmijëve dhe kam filluar të ndjen pak sa I dificiti I vogël I gjusor. Kanë filluar të ndjen më shumë belg brezi që po vjen sesa shqiptar. ka një problem, në fakt është më shumë janë prindërit ato që janë kërkues, sepse fëmijët ku arrin një moshë 13-14 vjeç, edhe pse është pak vonë për të marrë, pastaj fillojnë të kërkojnë vetë vetën. Qartë. Kërkojnë se kush janë. Edhe këtë po e ndjejmë sot. Në fakt, atëherë kalon një krizë identiteti, du të them tamam kështu. Edhe është normale. Që është mëse normale, edhe deficiti është I prindërve dhe edhe I joni, gjithve. Ne du të jamë shansin çdo fëmijë, çdo nxënësi, çdo biri shqiptar, të bie shqiptar, të mësoj gjuhën e vetëmtare. Marrëdhënia e këtij brezi të ri me Fustanin dhe me Xhubletën. E vu të re? Do të dilnja këtu, në fakt qëllimi I kësaj, një nga ato principet tona kryesore ishte të bënin prezantimin brezit të ri me këto dy pasuri kombëtare. Pasuri kombëtare, eksakt, faleminderit Xhubletën dhe Fustanin. Sepse ato mund të kenë një televizive të dëgjuar, por prezantimi direkt jep emocionet e tjera. Janë të manitur atë ditë në sallë ka pas mjaft të rinj, shumë të rinj. Do të përfitoj për shoqatën studentore e Vlera, shoqatë studentore shqiptare, me student shqiptar, që bën një punë masive, nuk mund të imagjojnë se sa kanë dy aktivitete minimumi në muaj, për të shpalosur më të mirën e kulturës shqiptare në universitetet belge. Sinqerisht janë heroj, janë ato patriotë vërtet që janë të heshtur. Edhe mund në bëzë normal kur shofë këtë gjenerat të re, student, që punojnë në këtë drejtim dhe thëmë që vërtet me këto nuk kemi humbur. Me këto përfitojnë në dishka. Më vjen vërtet shumë. Dhe ka një vëllet I jashtëzakonshëm nga këto të rinjë. Rikthehemi sërish tek aktiviteti, tek simpoziumi, sepse Rita para pak më thaj që vërtet jam ndjerë shumë emocionuar. Përveç se emocionume, të them të drejtën tashmë se ajo roli I nënës shifet në çdo aspekt, deri dhe në detaje, kurse një foto transmeton atë emocionin. Kryesisht kishin prun foto të fëmijëve, dhe të shihe fëmijë të ndam në copa. E të mërshme. Nuk e imagjinoj dot në foto, palet të provosh. Do shte edhe pas ka që vite duke si ku po shuhet, pas ajo dhimbje, por me sa duke të shërri, rësia të sërish. Besoj që edhe kushdo sa do I pashpirë të jesh, sa do që nuk e njef kulturën, sa do që je, se thush, në anën e gabume, duhet të njesh atë emocionin që të përcjell një foto, se dhe mos kur është një, se me thonë, masakrët e tjilë. I ndjetë reagimet, jo të këshqiptarë, të këtë huaj, I ndjetë reagimet? Në fakt, para se të fillon të konferenca, një ava për mirë, ne kryojmë një artë vëmë në skenë një aktë teatral me fëmijët e shkollës, të gjithë 100%. Nga to kishtë studenta belgë, brenda, doanë mund të ishin 5-6 nga to, që nuk ishin albanofon, do të them. Dhe dham një imazh të familjes jashtë të vrarë, absolutisht jo me shenjat e dhunës e këto, ne do epshim në përfaqësimin përjetësim e familjes jashtë, atë pafajsin aty në fëmijëve dhe familjes, I veshme të gjithë bardha, du të falenderoj stafin e shkollës njëmet më këllushme, që e pregatitën në mënyrë perfekte këtë akt teatral, dhe du të them që të këto fëmijë kishtë edhe dy fëmijë nga 8 vjeqa që janë belgë të originës, komplet, nuk kanë zhjo shqiptarë, asë një të falë një vjetë, dhe interpretuan asë bukur dhe ma është dashuri, rolin, sepse ja spjeguam më parë se përse është. E kanë ndier, dhe ata e kanë kushtuar. E kanë ndier, u bën pal e jona. Kemi pasur shumë të ftuar belg, shumë të ftuar belg, edhe vetë programi ishte në dy gjuhët. Janë ndar shumë të kënaqur me konferencën, me anën historike, sepse njohin vërtet historinë e afërt tashmë të kësaj të Kosovës. Por në anën folklorike u habitën dhe me ngjelin në kujtes një drejtor provincial që është I folklorit që ka për kërkesin për të ardhën në Shqipëri mas e vjen vitin tjetër me grupin e vetë, me shasër që unë atje më tha Arjan ju keni një pasuri të jashtë zakonshme përse nuk është promovuar me parë dhe më vjen mirë në fakt që po promovohet tani pëse nuk e promovohet e parë ju keni pasuri të jashtë zakonshme
Këtë është e vërtet. Edhe kjo është mëse vërtet. Në vemre që kemi shumë dificit para opionit përndimor, para opionit markomtar. Në ato të mija, ato vrija që kemi, nuk i tregojmë, nuk i manifestojmë, i lokalizojmë pak. I majmë me farë një gullnajë. Ndoshta edhe mundësit nuk kanë qënë të shumë ta, më vjenë mirë tani që po vjenë koha që tjeve, mundësit që të shpaloset në vlera dhe tratita shqiptare. Ndërkohë, në basë këti aktiviteti që keni delë vërtet shumë të knashur, në shikoj e ndjejt e kju që flisim me shumë pasion dhe me shumë dashuri, ka qënë vërtet një aktiviteti cili e ka quar më përtej Xhubletën dhe Fustanellën. Keni në plane aktivitetet të tjera? Sigurisht, bashkëpunime? Pas një suksesi gjithmonë, shtotetja, do këtë diçka tjetër, sigurisht, do mendojmë pak më ndryshe. Dua t'i marrë edhe Fustanellën edhe Xhubletën në një formë tjetër, masën në një promovim të fort turistik, në një nga ato festivalet e folklorit që bëhen tek ne, t'ja vendin që meritojnë edhe do jetë besoj publicitetin me i mirë që i bëjnë Shqipërisë. Pa tjetër që po, dhe uroj shumë që të rritën, të forcohen urat e bashkëpunimit me gjithë Shqipërisë dhe Belgjikës dhe jo vetëm, gjithë shteteve, gjithë ati ku kanë mundësi të kontribojnë, që të bëhet sa më e njohur kultura dhe tradita shqiptare. Ju falenderoj shumë, zotë Arjan, ishte kënaqësi që u kisha këtu. Falenderoj. Zonja Rita, kënaqësi që jeni këtu. Faleminderit. Jeni gjithmonë të mirëpritur dhe më vjen shumë mirë që bëni përpjekje për të lartësuar dhe për të njohur Xhubletën shqiptare kudo në botë. Nëse më lejon të shtoj edhe diçka në lidhje me konferencën, unë për modestinë e Arjanit, duhet të shtoj diçka, të konfirmoj diçka. Këtë lëvizjen studentore drejton vajza e Arjanit. Dhe atë ditë prezentimin e kanë bërë djali dhe vajza, djali në shqip vajza në gjuhën vendase, dhe për hirë të vërtetës unë kam pa diçka të jashtëzakonshme tek këta fëmijë, që besoj që identifikojnë të gjithë fëmijët që janë në atë komunitet, një edukat dhe një formim jashtëzakonshëm me të dy kulturat, vendase dhe ato shqiptare, të mbrojtura me aq kujdes nga këta prindër. Sa mirë që fëmijët dhe brezërina përfaqësojnë këtë gjë. Sa i takon aktiviteteve ose si thosh gjetja e mundësive, mjafton të kesh dëshirë. Nuk e kanë pas as pak të lehtë të naftojnë të gjitha ata persona aq më tepër në kushte të tilla që pandemia është prezente dhe këto ligjet ndryshojnë nga momenti në moment. Kështu që falënderimet e jashtëzakonshme shkojnë për këta djem malësor e shqiptar që kanë vullnetin e mirë, dëshirën e mirë me bën punë të mira. Do unë vlerësoj vërtet. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar miq, kemi mbritur kështu në fund emisionit edhe për sot. Ju falenderoj të gjithëve që qëndruat me ne. Do të ritakohemi sërish fillim javën. Kaloni mirë, një fundjavë të bukur për gjithë. Mirë u takofshim.